Të krishterët ortodoks kremtojnë kujtimin e apostull Pavit, apostull Petros, të cilët janë dy shtyllat e besimit të krishterë. Gjithashtu festohet dhe katedralja ortodokse e qytetit të Durrësit, që mban emrin e apostull Pavlit dhe Shën Astit. Apostulli Petro, si një ndër 12 apostujt të krishterë, mori pjesë aktive në të gjithë veprimtarinë trevjeçare të Zotit Krisht. I mbushur me shpirtin e shenjtë, ditën e Pentikostis predikoi në mënyrë saqë 3000 vetë u ndriçuan, pranuan Krishtin dhe u pagësuan. Për hir të besimit te Zoti Krisht, pësoi shumë vuajtje, burgosje, tortura nga më të ndryshmet. Apostull Pavli, që më parë quhej Saul, ishte farefis që i përkiste një sekti konservator të hebrejve. Në fillim ishte përndjekës i të krishterëve. Pasi mori lejen prej autoriteteve, niset për të persekutuar, arrestuar e burgosur të krishterët në Damas të Siris, por gjatë rrugës papritur përballet me një vegim nga Zoti Krisht, dhe sipas letrave, jeta e tij mori një tjetër drejtim. Në këtë moment e ndodh dhe kthimi i tij nga përndjekës i të krishterëve në apostullin që e përhapi fjalën e Zotit Krisht dhe mesazhin e Ungjillit për shpëtimin e njeriu të gjithë perandorisë romake nga Jeruzalemi, në Azin e Vogël deri në Rom. Konvertimi i tij ndodhi si rrjedhje takimit me Zotin dhe është i njohur në mbar botën si apostulli i kombeve. Edhe apostull Pavli, si apostujt e tjerë, përsoi shumë vuajtje për hir të Krishtit. Burgoset disa herë, shumë herë të tjera torturohet, disa herë i ngritën prit për t'u vrarë. I burgosur vjen në Rom, ku edhe aty predikon me guxim fjalën e Ungjillit. Apostull Pavlsiç, siç vetë shprehet në një nga letrat e tij, mendohet se ka predikuar edhe në trojet tona, dhe katedralja e qytetit të Durrësit lidh në mënyrë të shkëlqyer faktin e festimit të kujtimit të një shenjtori, atleti, martiri të besimit të krishterë, me historinë domethënëse të qytetit të Durrësit, dhe prandaj merr një dimension të veçantë. Pasti, apostull Pavli është një shenjtori krishterë, një qytetar i botës ku për sa kohë Durrësi u bë vendbanimi i tij, dhe njëkohësisht me lutjet dhe ndërmjetësimet e tij tek Perëndia bëhet dhe mbrojtësi i qytetit të Durrësit. Bashkë me lutjet drejtuar këtyre atletëve të krishterimit për të ndërmjetuar te Perëndia për ne, shpreh edhe një falënderim për kryepiskopin, i cili bëri të mundur ndërtimin e katedrales, ringritjen e traditës që apostull Pavli e lidh me besimin e krishterë dhe njëkohësisht me traditën, jetën dhe historinë e krishterë të qytetit të Durrësit.